vajza e cila ka shku nuse, një djalit muslimon ja ka dhënë, dhe baba i ngrat me nënën flen rahat në shtëpi, ndërsa bia e tij qëndron me net të tëra pa gjumë. Rezultati i zullumit që ja bën buri, bashkëshorti, i cili bashkëshort nuk është edukuar nga baba dhe nga nëna, dhe t'ia thot se këtë bi që ti e ke marr prej filanit e ki emanet o vlla, deri në moshën 20 vjet, 25 vjet sa ka qenë tek baba, ka qenë emanet i babës, baba ka për me pjet. Nga kjo moshë është emanet i jot, Allahu ka për me të pjet ti. Si ke vepru me vajzën e filanit? Vetëm se ke qenë më i fuqishëm, vetëm se ke qenë më i fort, vetëm se ke pas mundësi me mund ata, me maltretu, inatin e kafës me nxjerrë ajo, inatin e humbjes gjokerave me nxjerrë ajo, e nuk është në rregull, këtë nuk e bën muslimani, po kushdo që e ka bërë këtë ka tralltuar në emanet.